Nuk mendoj se është dilemë hyrja e opozitës në institucionet politike të vendit. Se po tjetë, është një lloj ripenalizimi i vetvetes. Të paktën unë po flas nga pozita e njeriu që dëshiron që në këtë vend të ketë një. Nuk mund, sepse e shfrytëzon kundërshtari kur lë vakum, kur krijon një vakum. Është një precedent që dhe shfrytëzon në një mënyrë të tillë sa ndërton një sistem për të cilin ju pasaj nuk ankoheni për kundërshtarin, po ankoheni për sistemin. Se ky proces, unë ndaj të njëjtin qëndrim me atë që ka tha Zoti Manjani. Po, ma, u fituan zgjedhjet për shkak të një sistemi. Dhe ju do të çoni në një proces gjykimi sistemin dhe nuk do të çoni më protagonistin që e kreu aktin e pretenduar të vjedhjes. Se ju pa akuzoni, ju, ne, të gjithë, dhe këtu e besoj bashkojmë të gjithë, që po, me këtë sistem nuk mund fiton. Që është deformuar vota. Dhe s'ka shante. Që... Por dhe një gjë, se ne hymë në këtë konkurim, si, nga 6 deri në 10 mandate e ka marrë Partia Socialiste, kam një diferencë me qëndrimin, dhe e kemi thënë dhe në panelin që kemi pasur bashkë, sepse për gjatë gjithë të ashtu quajtur fushat, u krye një perceptim i drejtë. Nuk erdhi me besimin se do i humbte zgjedhjet partia që qeveri sot Shqipërinë. Përkundrazi, erdhi potencialisht me pretendimin për mandat të tretë. Po opozita? Dhe opozita thot, ne do të fitojmë këto zgjedhje, po të jemi të bashkuar. Dhe kjo ka qenë një gjë. Por struktura, strategjia, skema që se ndërtoi opozita, rezultoi që nuk ishte eficiente. Sepse ne kemi thënë, po mbi 4 mandate, ne kemi në mënyrë sistematike, e kemi analizuar, mbi 4 mandate përcaktoheshin nga strategjia e bashkimit dhe koordinimit elektoral që do të kishte e ashtu quajtura opozite bashkuar. Se u bashkuan me një kontrat para zgjedhore, por nuk u bashkuan me një strategji para zgjedhore. Kush është